Pas 3 vjeçarit në Durrës, vdes një tjetër fëmijë në Tiranë. Një fëmijë 3 vjeç humbi jetën ditën e djeshme në një kopësh privat në Durrës, ndërsa pa kaluar ende 24 orë, mësohet se edhe një foshnjë ka humbur jetën në Tiranë. Fëmija 3 vjeç dje u tha se humbi jetën pasi gjatë vaktit të drekës ishte duke u shqyer dhe pësoi asfiksi. Ndërsa ekspertët mjekoligjor nuk mundën të gjendën shkakun e vërtet të vdekjes dhe u tha se ata dërguan mostra në laboratorin toksikologjik në Tiranë. Edhe për foshin tjetër që ka humbur jetën po ditën e djeshme në Tiranë, thuhet se shkaqet mësohet si janë natyrale. Foshnja me inicialet AI ka humbur jetën dje në spital, ndërsa lajmi është bërë sot i ditur përmes një njoftimi policie. Policia thotë se ka nisur hetimet, ndërsa nuk jepen detaje se në çfarë spitali ka humbur jetën foshnja apo emri i plot i tij.